pasagerët në bordin e Viva Aerobus, i mbjetuan asaj që mund të kishte përfunduar në një aksident katastrofik, kur motori i avionit shpërtheu në flak në mes të fluturimit në Meksik. Kishin kaluar vetëm disa minuta kur avioni VB-518 ishte nisur nga aeroportin ndërkombëtar i Guadalajaras dhe ishte nisur për në aeroportin ndërkombëtar të Los Angelesit, kur motori i dyti Airbus A320 mori flak. Një video e shkurtër e postuar në rrjetet sociale tregon flak dhe shkëndija që vini nga krau i djathtë, shkruan Daily Mail. Disa nga pasagerët thanë se motori kishte shpërthyer rreth 10 minuta pas fluturimit, ndërsa të tjerët ishin në panik dhe bërtisnin sipas KBC. Piloti arriti të kthej aeroplanin në aeroportin ndërkombëtar të Guadalajaras, pasi kreu një ulje emergjente pa asnjë problem në orën 22:45 me kohën lokale. Ne shprehim keqardhje të thellë për shqetësimet që mund të ketë shkaktuar kjo rrethan, e cila do të analizohet dhe vlerësohet nga kompania ajrore dhe autoritetet kompetente, thuhet në njoftimin e kompanisë.